Punimet në projektin Velira muaj të fundit vjojnë me ritmet të nga delta, ndërsa mungon një afat për për përmbyllje në tyre. Forum i rinori Partisë demokratike durës ka zjedhur të postoj paraditën e sotme në rjetet sociale dy pyetje për bashkin që ka lidhja me këtë projekt. Dy pyetje drejtuar bashkis durës për Velira në rilindur, shkryet në postimin e shëqyruar edhe me foto nga punimet. 1. qëfar është kjo konstruksion metalik si kombe urës? 2. Pse përmbytet në ngalimin qdoherë që bjeshi? Si pas të rinve demokratë të qytetit bregdetar, këto dy vërtetojnë vjedhjen gjigante që është bërë me këto investim. Struktura metalike, cila është montuar në mes të nënkalimit dhe mbikalimit, fillimisht nuk eksistante. Edhe bashkja durës pranon të jenë bërë ndryshime nga projekti filestar. Velira është oqyruar me kundrështit të shumëta të cilat vjojnë ende. Në muajnë maj, u akordua një shumë prej 850 milion lekosh që do të mundëson të bimë si punimeve me gjithë e në izolim si pasoj e COVID-19. Kjo shumë shtes, si pas autoritetit vendor, mundsoj edhe ndryshimet që janë bërë projektit filestar. Ndërkohë, paralelisht me punimet, Velira po vion rukëtimi ligjor, pasi shoqëria civile kërkon që kjo qështje të shkojnë në spak.